Qyteti më i shëmtuar në bot me fluks turistësh, njihuni me Charleroi. Belgjika ka një nga qytetet më interesante europiane, Charleroi. Ky artikull i kushtohet një qyteti që dikur ishte shpallur më i shëmtuari në bot dhe fal këtij titulli arriti të tërheq shumë vizitor. Qyteti i cili është 50 km larg Bruxellit ndodhet në brigjet e lumit sa mbre një zonë që identifikohej nga industria dhe qymërguri, por pasi ndodhet në qendër të ashtu quajturit vendi i zi, rajoni qymërmbajtës i Belgjikës. Megjithatë, shumica e minierave dhe fabrikave janë mbyllur për dekada, peisazhi dominohet nga grumbujt e pluhurit të qymyrit dhe ndërtesat e vjetra industriale të braktisura. Ky peisazh gri plotësohet nga moti zakonisht mere, ndërsa janari dhe dhjetori kanë më pak se 50 orë diell në muaj. Këto bashkë me raste të shumta të krimeve dhe papunësisë së lartë kontribuan në deklarimin e tij si qyteti më i shëmtuar në botë nga gazeta holandeze De Volkskrant e shumë media të tjera. Por si që dim, çdo reklam është edhe reklam e mirë. Kështu, pas një sërti tujsh negativ, qyteti filloi të priste vizitor, madje artisti i njohur Nicolas Buissart ofron një nga turnet më të veçantë në Europë. Safari i tij urban fokusohet në shëmtinë e qytetit. Vizitorët kalojnë komplekse industriale të braktisura, si dhe grumbuj skorjesh. Të rinjt nuk e kanë jetuar epokën e industrisë dhe e imagjinojnë atë në një mënyrë romantike, shpjegon ai në një intervistë për mediat. Në këtë qytet, në vitin 1956, ndodhi një aksident industrial gigant i cili i mori jetën 262 njerëzve. Sot zona e ishminierës së qymyrit është shpallur si një sit i trashëgimisë botërore nga UNESCO dhe për këtë histori tragjike ekzistojnë ndërtesa të ruajtura, instalime mekanike të minierës së qymyrit dhe dy muze të kushtuar industrisë. Një tjetër pikë kryesore e kësaj xhungle urbane janë stacionet hekurudhore, ndërtimi i cilave përfundoi rreth 30 vjet më parë, por nuk u vënë kur në funksion. Qyteti është gjithashtu një nga vendlindjet e skenës së famshme komike belge. Nëse rruga juaj u sjell në këtë anë të Belgjikës, ja vlen të vizitoni edhe muzeun e famshëm fotografik të qytetit, i cili mbulon të gjitha periudhat e historisë së fotografisë me ekspedita të përhershme. Qyteti ishte dikur një nga vendet më të pasura në Europë, thot Buissart, i cili është i bindur se qyteti i tij do të lulëzojë sërish.